Shtyhet për ditën e premte vendimi mbi fatin e mandatit për deputetët Gledion Rehovica dhe Aqif Rakipi. 4 vota pro, kundër, 2 miratohet. 4 anëtarë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve i kërkojnë prokurorisë përgjithshme dokumentacion shtesë mbi të dy rastet që po shqyrtohen në organin zgjedhor. Brenda datës 5 janar, organi akuzës duhet i përcjellë KQZ-s gjithë dokumentacionin mbi të cilat kërkon ndërprerjen e mandatit për 2 deputetët. I pranishëm në mbledhjen e KQZ-s ishte deputeti i LSI-s Gledion Rehovica, i cili lëshoi këtë zotim. Nuk kam menduar të fshij asnjëherë dhe nuk kam munduar të fshij asgjë. Nuk kam pasur në asnjë moment një urdhër ndalimi, nuk kam pasur asnjë moment arrestim, hetim, gjykim apo çfarëdo lloj mase tjetër në Itali. Ndërsa Aqif Rakipi u përfaqësua në KQZ vetëm nga avokati i tij, i cili hodhi poshtë pretendimet e organit të akuzës se deputeti Rakipi ka qenë i dënuar në vitin 1998 në Itali. Ligji parashikon që nëni 2 nuk mund kandidosh, e kjo se je deputet të ndërpritet, kur s'pari je dënuar me vendim formës prerë, ose me vendim jo përfundimtar, je dëbuar, ke një masë sigurim personal, je në kërkim ndërkombëtar. Asnjë këto nuk takohet në rastin e deputetit Aqif Rakipi. Ndërkohë, KQZ kërkoi material shtesë nga organi akuzës edhe për rastin e kryetarit të bashkisë Pogradecit, Eduard Kapri.